بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. ما يمرنا الله تجيث مرشيش ومشيبلوت فالندريمة مدسن كيرتا يمبر الله ونمادرور فاكا بكيمة الله وتوفشن ببروفيت محمد i familjen e ti të pasër, në shoktë e ti të zgjedhur, dhe biti gjithë të dërguarit dhe profetet e Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve, me përshëndetje në bukur islame, assalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuhu, paqja, bekimet, mirësit dhe mëshira Allahut, qofshin mbi ju. Allahu i madhruar në surën Hashr, në ajetin 7, thot, bismillahirrahmanirrahim, wa ma atakumur rasulu, fëkhudhuhu, وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله ان الله شديد العقاب. Çfarëdo që t'ju jap i dërguari, merreni ata. E çfarëdo që t'ju ndaloj, hiqni dorë prej saj. Friksojuni Allahut, sepse Allahu dënon vërtet dashur. Ajeti i Begat na urdhëron që çdo thënie, çdo porosi, çdo urdhër të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali ta marrim dhe ta zbatojmë në jetën tonë të përditshme. Sigurisht ato urdhra dhe këshilla porosi që e sjellin të obi, sepse të gjitha këshillat dhe porositë e profetit janë të dobishme, jo vetëm për ne muslimanët, por për të gjithë njerëzimin. Kuptimi i fjalës porosi është që të nxisësh të tjerët në bërjen e të mirave, dhe ti paralajmërosh ata nga e keqja. Pra ti urdhërosh për të mirë dhe ti ndalosh nga e keqja. Në ajetin pra e lartë përmendur, ajetin 7 të surës Hashr, Allahu pra na porosi të gjithëve që në këtë jetë të jemi së parë të devotshëm dhe devotshmëria është virtyt i lartë. Nëse vërtet do të jemi të devotshëm, atëherë në jetën tonë do të ketë veç se paqë, veç se lumturi, veç se dritë, veç se gëzime. Padyshim që porosit në përgjësi ka një ndikim të madhë në jetën e njeriu. Të gjithë profetet dhe të dërguarit Allahut i porosit një popujt e tyre që të njohin Allahun, të falenderojnë krijuesin dhe të zbatojnë dhe tyra porosit përgjësit që kanë për ndaj vetës, ndaj krijuesit, ndaj familjes. Kur Allahu na thot në ajet çfarëdo që t'ju japi i dërguari, pra merrin e ata. Kjo ka kuptimin sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali nuk fliste sipas qefit të tij dhe as sipas dëshirës së tij. Por çdo thënje e ti ishte shpallje e shpallur nga krijuesi, nga Allahu. Në Kur'an, në surën Nejm, nga ajeti 3 deri në ajetin 7, Allahu i madhruar thot, ai, pra profeti, nuk fliste sipas qefit të vet, por ajo që ai thot, është vetëm shpallje nga Allahu që i vjen atij. Ata pra shpalljen
ja ka mësuar ati një engjëll, një melek shumë i fuqishëm, që është Gjebraili a.s. Me ndjelartë që ju paraqit qartë në horizontin më të lartë. Ky ajet hedh poshtë të gjitha mendimet, të gjitha thënjet, që thonë se Kurani është vepër e profetit Muhammed, dhe ato e ka shkruar vetë profeti Muhammed, bazuar edhe në librat e tjerë të mëparshëm. Ajeti hedh poshtë për ato ajetet për në surën Nejm, hedhin poshtë të mendime të gabuara, sepse Kurani është pallje, është libër i Allahut, dhe Gjebraili, Meleku Gjebrail a.s. ja mësoj pra profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, dhe Allahu pra ja zbriti profetit Muhammed në përmjet engjëllë Gjebrail. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam na ka lënë shumë porosi, a gjithmoni porosiste bashkohësit e tithë. Për porosive mjaftë të më thënë se të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam janë porosit që ai i dha një prej shokve të ti Abu Dharr al-Ghifarit, Allahu qoftë i kënaqur me atë. Po ashtu prej porosive madhështore janë edhe porosit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam për prisin e besimtarve, për Imam Aliun paqja qoftë mbi të. Dhe për sot kam shkputur disa nga porosit e profetit për Imam Aliun, ndërkohë që profeti ka porositur Imam Aliun alayhis salam, ato porosi vlejnë për çdo kohë, për çdo vend, për çdo njeri. Pra nuk kanë qenë porosi të posaçme vetëm për Imam Aliun alayhis salam, por për të gjithë ne. Edhe ne duhet t'i dëgjojmë, duhet t'i kuptojmë dhe t'i zbatojmë në jetën tonë porosi e vyreshme të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Një ditë prej ditëve, pra si që transmetohet, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i ka thënë prisit të besimtarë për Imam Aliut: o Ali, po të jap disa porosi, nëse i ruan porosit e mia, do të jesh në mirësi. Po ashtu për nëse i ruajmë, nëse i kuptojmë, nëse i zbatojmë, do të jemi në mirësi gjithmonë. Dhe më pas profeti thotë: o Zot, ndihmoje ata pra. Pa, o Zot, ndihmoje pra Aliu në ruajtjen e porosive të mia. Porosia parë, së pari profeti i thotë Imam Aliut: e vërteta, asnjëherë të mos dal nga goja jote e pavërteta gënjeshtra. Dhe kjo, nga kjo pra porosi e bekuar e profetit për Imam Aliun, kuptojmë se gjithmonë ne duhet të jemi të vërtet, ashtu si qishte profeti Muhammed sallallahu alaihi para se ti vinte kurora e profetsis, i cili pra njihej për me epitetet e sadëkul emin, i vërteti besniku. Pra asa dhe njëherë të mos jemi pra me të pavërtetën, për kundrazi, ta luftojmë të pavërtetën, ta luftojmë gënjeshtër. Dhe kjo thënje, ose kjo porosi e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i ka rënje te Kurani i shenjtë. Pra që ne të jemi gjithmonë të vërtetë, të themi gjithmonë të vërtetën,
Kjo porosi e profetit e ka rajën të Kurani i shenjt, i cili në ajetin 119 të surës Taube, Allahu i madhuruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. O ju që keni besuar, friksojuni Allahut dhe jini me të vërtetët. Sa madhështore pra kjo thirrje. Pra gjithmonë ne duhet të jemi pra me të vërtetët. Kështu na porosit Allahu. Kështu nga porosit i dërguar i Allahu. Pra, kur i thot Imam Aliu, thot që asë një herë të mos dalë nga goja jote e pavërtetë e njështra, por gjithmonë, thuaj të vërtetën. Në një thënë tjetër, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thonë, më i afër të juaj të kun në ditën e gjykimit, do tjetë aji, që thot të vërtetën, qoftë edhe kundër vetës ti, qoftë edhe kundër interesit të ti, a i do tjetë më i afërti nesër me të dërguarin Allah. Prandaj, sot kemi nevoj, më shumë se kur për porosit e profetit Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sepse porosit e ti janë ilaç, porosit e ti janë qetësi për zemra dhe shpirtra. Nëse njerëzit do të thonin të vërtetën, atëherë nuk do të gjendeshin streset, depresionet, problemet, vështirësit, mashtrimet, gënjeshtrat në mesin e shoqërisë. Sepse Allahu krijuesi Krijuesi i marë njërzimit, pa dalim feje, rase, njyre, komësie, gjuhe, Allahu krijuesi, a i pra na urdhëron dhe na thot, o ju që keni besuar, friksoju një Allahu, pra në dalë parë, kjeni frikë Allahu. Në shdo të gjërë, në vebra dhe në thamja, dhe jini të vërtet, jini me të vërtetët, Pra, kjo në thënje, apo edhe në vepra, po thonë. Sepse, Imam Aliu a.s. ka thënë, e vërteta është motra e drejtësisë, e cila mungon ajtë shumë në praktikë sot, është thjeshtë bojnë biletë e drejtësia, pa drejtësit e mdha ka mbuluar në barë botën njërzore. Dhe kjo është një fatkejsi. Pasojët e kësaj padrejësie të përhapur pra në mesin e shoqërisë njerëzore, i vuen pra sot në të gjithë. U bëhet padrejësi besimtarve, u bëhet padrejësi popujve, duke i pushtuar, duke i vrar, duke i coptuar dhe të gjithë. Shumisa heshtin. Më poshtë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali e porosit Imam Aliun alaihi salam duke i thënë, ji i devotshëm dhe mos guxo kur të tradhtosh. Ska dyshim se devotshmëria është virtyti më i lartë. Ai ose ajo pra është imunitetet dhe diga mbrojtse e njeriu pra në jetën e ti nga cytjet e djallit, nga mashtrimet e unit e egos e të gjithka. Devoçmëria është pra kushti bazë i të qenit më i mirë të krijuesit e Allahu. Si thot Allahu në Kur'an, inna akramakum indallahi atqakum. Më i nderuari, më i miri ndër ju tek Allahu është ai që është më i devotshëm.
Nuk është ai që ka më shumë pasuri, nuk është ai që ka më shumë pushtet, por është ai që është pra më i devotshëm, ai është më i mirë tek Allahu. Prandaj pra, dhe devotshmëria është pajisja, furnizimi më i mirë në këtë jetë dhe për jetën tjetër. Dhe këtë dëshmonë Allahu i madhruar në surën Bekare, në ajetin pra 198, kur thot, dhe dijeni se pajisja, pra furnizimi më i mirë, është devotshmëria. Tëpse njeri u i devotshëm, a i nuk bë, nuk e mendon të keqen. Njeri u i devotshëm, kur nuk i shkel kufit e Allahut. Njeriu i devotshëm kur nuk i nëpërkan të drejtat e të tjerëve. Njeriu i devotshëm kur nuk u bën pa drejtësi të tjerëve. Njeriu i devotshëm kur nuk e han hakun tjetrit. Prandaj pra, devotshmëria është virtyti më i lartë. Qëllimi i të gjitha adhurimeve në fenë tonë të pastër islame, qoftë me namazin, apo agjërimin, apo haxhin, apo sadakan, apo zakatin, apo humsin, qëllimi kryesor i të gjitha këtyre është që njeriu të arrijë atë majën më të lartë të devotshmërisë. Së treti, Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi e porositit Imam Aliun, duke i thënë: frikësoju Allahut të madhëruar sikur ti e sheh atë. Pra, të gjithë ne ta kemi frikë Allahut, sikur ne e shikojmë atë. Ai na shikon ne. Ai na mbikëqyr, ai na vëzhgon, edhe ne duhet i friksohemi ati, sikur ne e shohim atë. Nëse tek ne do të jetë kjo ndjej frike, pa dyshim që e keqja nuk do të gjej vend në shoqërinë tonë. E keqja nuk do të gjej vend në familje tona. Dhuna në familje nuk do të gjej vend. Krimet në familje nuk do të gjenë vend nëse ne i friksohemi Allahut sikur e shohim ata. Mungon në zemrat tona, në shpirtrat tan, ajo frika e vërtet ndaj Allahut, dhe për këtë shohim çdo ditë kronika të zeza, krimin në familje, dhuna në familje, sepse njerëzit pra nuk i friksohen krijuesit për interesat të pavlerat e kësaj jete. Shkoj i merr jetën babaj, shkoj dhe dhonon bashkëshortën, dhonon fëmijë për hiç gjë. Kjo sepse mungon pra ajo frika ndaj Allahut të madhruar. Në një hadith thuhet: adhuroj Allahun sikur ti e sheh atë. Edhe nëse ti nuk e sheh, ai të shikon ty. Nuk i fshihet asgjë krijuesit. Ai është sunduesi i gjithçkaje. Ai është zotruesi i gjithçkaje, çfarë ka në tokë, çfarë ka në qiej dhe në mesin e tyre. Më poshtë, së katërti, profeti thot, Imam Aliut e porosit, thot duke thënë, të qarët e shumë nga frika ndaj Allahut, ka mirësi të veta. Prandaj, thot që sa më shumë dërdot nga frika ndaj Allahut, për çdo pik loti do të ndërtohen për ty një mi shtëpi në xhennet. Prandaj pra, ai lot që del nga syri, nga frika e vërtet ndaj Allahut, ai lot shuan oqeanet të mëdhej,
të zjarrit. Ai lotë shuan zemrimin e krijuesit. Pra nëse ai lotë pra del me sinqeritet, me atë frikën e vërtet, apo frikën respektin e vërtet, ndaj Allahut të madhëruar. Val, a kanë lotuar ndonjë herë sytë tanë me një lotë të tillë? Vërtet, në për fatkeqësi, në për probleme, vështirësi, shumë lotë dalin nga syri. Po për hirë të Allahut, për frikë ndaj Allahut. A kemi menduar në një herë? A jemi ullu të mendojmë për fundin e kësa jetë dhe çfarë na pret pas kësa jetë? Dhe më pas profeti e përësit Imam Aliun i thotë sërish, përmbaju sunetit tim qoftë, përdojnë sunetit tim në namazet, në agjerimin dhe sa dhe kam. Përmbaju thotë sunetit tim të në namazet, në agjerimin dhe në sa dhe kam. Pra, asnjëherë të mos e neglizhën sunetin, e cila ka kuptimin, fjala, vepra dhe miratimi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në një porosi tjetër, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i thot Imam Aliut, o Ali, kërkoje diturinë qoftë edhe në kin, sepse s'ka gjë më të dashur tek Allahu se sa dietari apo nxënësi apo dëgjuesi i dijes, sa mallështore. Kjo porosi nxjerr në pah se feja e pastër islame është fej e dijes, fej e njohjes. Dhe profeti pra nuk ka thonë o Ali, shko gjithë rritë gjithë ditë në xhami, adhuro, falu, agjero, apo por i thotë o Ali, thotë, kërkoje diturinë qoftë edhe në kinë, pra në vendin më të largët, qoftë se në kinë pra gjendë një dietar që jep dituri, thotë, atje shko, kërkoje diturinë, thotë, sepse s'ka gjë më të dashur tek Allahu se sa dietarët, apo nxënësit, apo dëgjuesi i tij. Më pas, profeti thotë, o Ali, mirë ti dhe smira, sepse smira i djek të mirat, ashtu siç i djek zjarit drut. Kjo, pa kjo cilësi, kjo vesë, i poshtër, shkatrues, është i përhapur në mesin e njerëzve sot në shoqëri, ku njerëzit kanë smirë njërë ndaj njëri tjetrit. Nëse shikon dikush një tjetër që Allahu e ka mirësuar, ai është përpjekur dhe ka mirësi, dikush tjetër uron që ato mirësi t'i zhduken atij. Dhe kjo nga smira që i ka, Allahu në arroj të pa. Të rrimë sa më larkë, pra, smirës, sepse, si shtot profetit, ajo i djek të mirat, ashtu si që i djek zjarë i drut, nëse ketë mira, dhe ke smirë për filanin, apo për filanin, dje mirë se kjo smirë ti djek të mirat. Ashtu pra si që djek edhe zjarë i drotë. Më pas, profeti i thot, Imam Aliut, o Ali, nderoje të moshuarin, dhe mëshiroje të voglin, a nderoje të moshuarin, jo ta qësh në azil, fatkesi që qënë pra shumisa, e pri bjën shkurt përindit të Brazile, nderoje pra të moshuarin, dhe mëshiroje të voglin, bëhu për të huajin si vëlla, dhe bëhu për jetimin si baba i dhemshëm. Nëse je i tillë, Allahu do të të shkruaj ty për çdo hap, 1000 të mira. Pra nëse e nderon të moshuarin, mëshiron të voglin, dhe bëhesh për të huajin si vëlla, dhe bëhesh për jetimin, pra
si baba i dhemshëm, atëherë, thot profeti, Allahu do të shkruaj për ty, për çdo hap që hedh, 1000 të mira, dhe do të fshi 1000 të këqija, dhe do të t'jap për çdo të mirë një pallat në xhennet në parajsë. Çfarë mirësie madhështore. A nuk kemi nevojë për këtë porosi, kaq të hyra të profetit Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nuk duhet ne që ta nderojmë të moshuarin? A nuk duhet ta mëshirojmë të voglin? A nuk duhet që ta respektojmë të huaj pra të silleni si vllama ata? A nuk duhet që ne të jemi si baballar të dhemshëm ndaj jetimëve? A nuk duhet të jemi larkë smirës? A nuk duhet të jemi gjithmonë me të vërtetën dhe të themi të vërtetën? A nuk duhet të jemi të devotshëm? A nuk duhet të jemi pra të frikshëm, të friksuar, pra të kemi frikë Allahun? Këto porosi, edhe pse profeti pra i ka thënë para më shumë se 1400 vjetë, por nuk janë të kufizuara me kohën, asë me vendin, asë me njerëzit. Kanë qenë, janë dhe do të vazhdojnë këto porosi, të ndryqojnë qëllin e dynjas, të ndryqojnë zemrat, shpirtrat, mendjet e njerëzve. Dhe në fundin e kësaj jetët. Prandaj, pasa shumë kemi nevojë ne për këto porosi. Sidomos në këtë kohë ku njerëzit vrapojnë pas anës materiale, duke harruar botën shpirtërore. Padyshim që si që thash, këto porosi pra janë të vlefshme për çdo kohë dhe për çdo vend. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Zumar në ajetin 17-18 na thot: "Pra jepu lajme të gëzueshme robëve të mi, të cilët pasi dëgjojnë fjalët që u thuhen, ndjekin atë që është më e mira për tyre. Këta janë ata që Allahu i ka udhëzuar në rrugë të drejtë. Këta janë mendarët, ata poseduesit e mendjes." Dhe padyshim që fjala më e mirë, porosia më e përkryer dhe këshilla më e lartë është fjala e Allahut të madhëruar. Janë porositë e profetëve në përgjithësi dhe porositë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Detyra jonë është që ne t'i lexojmë, t'i kuptojmë dhe t'i zbatojmë porositë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam në jetën tonë. Nëse do ta bëjmë, atëherë do të jemi të lumtur inshallah, si në këtë jetë, ashtu edhe në jetën tjetër. Allahu na forcoft në rrugën e profetit Muhammed. Allahu na mundsoft në zbatimin e sunetit të pastër të profetit Muhammed dhe të familjes e tij të pastër. Allahu na dhurof shëfatin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi dhe në bashkoft me atë, me familjen e tij të pastër dhe me shokët e tij të zgjedhur në ditën e Kiametit. Allahu ju ruajt, ju beqatoft të gjithë ju kudo që të jeni. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.